Televizikues të dashur, përshëndetje dhe mirë se po takohemi në edhe një tjetër edicion të radhës të gjurmët këtu në Radio Televizionin Alpse, televizioni i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Falënderime pafund të gjithëve që jeni pjesë e jonë nëpërmjet ekraneve televizive në platformën kabllore në Republikën e Kosovës, gjithashtu në platformën IPTV, kanali zyrtar i YouTube rradhët Alpse Official dhe rradhët Alpse faqe zyrtare Facebookut. Ne vazhdojmë me fushatën e zgjedhjeve lokale në Republikën e Kosovës, të cilat do të mbahen me 17 tetor, dhe sot kam kënaqësinë për ta gostitur, më nderon me prezencën e tij një politolog i arshëm, një i shkencave politike, i cili garon si kandidat në radhët e LDK-së për Asamble Komunale. Zonja dhe zotrin, me mu dhe me ju bashk, për ta portretizuar profilin e ti dhe jo vetëm, po edhe platformën apo programin me të cilin po prezentohet para elektoratit, të zotri Nehar Shala. Nehar, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën dhe mundësi. Kënaqësi që të kam në studio, faleminderit shumë për kohën. Para se të shkojmë kronologikisht me programin, një profil i shkurtër i yti, rritja jote, edukimi, përvoja politike. Shpresoj rastin më falëndërua edhe një herë dhe më uru për punën që po e bëni. Siç e theket edhe ju, un jam Nehar Shala, jam i lindur dhe i rritur në Krush të Madhe. Në ambarin e Kosovës, se Krusha kështu bashkë me Xhërxhën, kështu. Domethënë edhe shkollimin fillore kam përfunduar aty në shkollën fillore Bajram Curri, pastaj për gjimnaz kam vazhduar në Kolegjin Hasanaj në Prishtinë. Dhe nga aty kam filluar edhe studimet për bachelor në degën e shkencave politike dhe marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin e Epokën në Tiranë. 17 tetori po na afrohet. Sa je i përgatitur ti personalisht, po edhe vetë subjekti që e përfaqëson? Ku jeni? Po, domethënë tash i kemi zgjedhjet lokale me 17 tetor, është një sfidë e re për degën e LDK-së këtu. Duke pasur parasysh që edhe pandemia dhe këto rrethonat e limiteve, nëse më thon ashtu, të kanë bërë vetën. Mirë po, e kemi bërë një përgatitje të mirë, domethënë ne jemi në terren që nga muaji maj, kështu diçka, kur edhe është zgjedh kryesira e re e degës LDK-së këtu në Rravec. Jemi në terren për çdo ditë me kryetorin zotri Krasniqi dhe po i shohim nga afër gjitha problematikat edhe gjitha çështjet që qytetarët e komunës së Rravecit janë duke ngritur. I kemi regjistruar të gjitha, i kemi hartuar një plan program në përpikmëri me të gjitha çështjet që janë prioritet. Halet, telashet, problemet e tyre. Me prioritetet. Dhe tani, këto pak ditë që na kam betur, jemi vetëm në përmbyllin e asoj kampanjes elektorale dhe të shohim me 17 tetor. Kemi besim të plot që do të dalim parti e parë, do të kthejmë edhe njerë besimin e qytetarit të LDK-ja. Pastaj pjesa tjetër na takon neve që atë besim që kemi fituar nga qytetarët do është problem me punë. Dhe çfarë thot tereni? Kush janë problemet, të themi, më parsore me cilat bashkëqytetarët e mi dhe të tut bashkëqytetarët tanë ballafaqohen? Kush është problemi i tyre? Tani ne e dim që treva jon, treva Rravecit është më shumë një trev bujqësore, kisha me thonë kështu. Domethënë bujqësia është ai. Dominon në agrokulturë. Dominon në agrokulturë është si motori e thësor që shumica e popullatës këtu, do me thonë, e kanë për jetesë. Sigurisht që bujqësia është një nga sfidat tona kryesore me cilën do të merreme. Pastaj, sigurisht që janë edhe zhvillimi ekonomik, arsimi, shëndetësia, rinia dhe kultura, që janë, është një dikaster që me të vërtet ka nevoj për përkraje, është i lanë anash. Dhe kjo paka shumë do të jetë ajo qëfar ne do të fokusohemi më shumë. Nërko që pse LDK-ja? Kush ka e gjeti? Si u njoftove me LDK-n? Pse LDK-ja? Nuk është që e gjeta, ose nuk është që e më gjeti, po LDK-n e kam trashëgim për familjes, unë jam rritë në frymë LDK-së, një frymë rrogoviane. Edhe, do me thonë që nga fillimi, kur veç se kam fillu studimet dhe kam fillu me analizu qështjet se si jetës në politika, LDK-ja ka qenë ajo që
ma ka konfirmua dhe njerë në vetën time që kjo është vendi ku unë i përkas. Edhe kom vendosë që këtu mi fillu hapët e mi partë karierës time politike. Ndërkohë që unë, jo vetëm që jam i njoftum, do më thënë si gjithë ne prezantues dhe gazetarë që jemi pjesë e medjes me programin e LDK-së, sepse kam pasur nderin dhe knacin, ta kam tëftuar edhe zotri Burimin, do më thënë i cili ka shpalos në mënyrë më perfektet mundsh me programin e ti. Mirë po, supozojmë që ti e ke besimin e bashkëqytetarëve tanë, edhe si asambleist i arshëm, si këshilltar i arshëm, i asamblesë komunale, ku do të fokusohesh, ku do të jetë përqendrimi yt ose fusha me cilën do të merresh për ta ngritur zërin dhe jo vetëm, po edhe për të marrë më seriozisht me atë problem. Atëherë, po faleminderit për pyetjen. Siç e thash edhe një herë, unë jam një djalë nga Krusha e Madhe. Do të thonë, Krusha e Madhe përveç që njihet për ato atributet, kontributet e veta gjatë kohës luftës. Krusha e Madhe është një trev me njerëz mjaft kontor në degën e bujqësisë. Do të thonë, nëse unë e fitoj besimin e qytetarëve me 17 tetor, sigurisht që më shumë do të jemi fokusuar tek bujqësia. Do të thonë, bujqit sot kanë nevojat të ndryshme, kanë nevojat të mëdha, kërkojnë për kraje, sigurimi i tregut, subvencionimet, gjitha këto, dhe sigurisht që do të jem zëri i bujqve. Do të jem zëri i bujqve, jo vetëm Krushës së Madhe, po të gjithë komunës së Rrahovecit. Një pikë tjetër që kam fokusim, në cilën kam fokusim, gjithashtu është edhe rinia, kultura dhe sporti. Unë e shoh që komuna e Rrahovecit përgjithsi ka një rini me mjaft potencial, ka një rini të edukuar shumë mirë, në shkollat ndryshme, si brenda ashtu edhe jashtë shtetit, mirë po është problemi që kjo rini pas përfundimit të studimeve nuk e ka hapsiren, nuk e ka përkrahjen e duhur nga institucionet për të gjetur veten në atë të cilën ka studiuar. Dhe sigurisht që si ri që jam edhe vetë, i di, i kam përjetuar nga ofër, gjitha këto maltretime që jo buon rinis, do më thonë, përfundon shkollën, nuk ka një vend ku, nuk ka një vend pune, të dyrohet me punu o kamarjerë, pa të është me ofendu ose me fy punën e kamarjerit, mirë po nuk ka ambient ku mundet me gjithë vetën, dhe sigurisht që rinia duhet të ketë përkrahje më të madhe sepse është e ardhmja e vendit. Pa tjetër, sepse ky stimulim, ndoshta në një farë forme, është bërë edhe sebep që të rinë tanë, jo vetëm të gëzojnë punën e kamarierit, po edhe të dalin në Prishtinë, Prizrenë, në përvendet e ndryshme dhe jashta Kosovë. Po të ishte në Prizrenë dhe në Prishtinë, apet ndoshta kemi një shprejtë që mund të kthejnë edhe në Rrahovecë, nëse punojnë mirë dhe jau jopin një teren të mirë, mund të kthejnë në Rrahovecë. Mirë po na kemi një problem shumë atë madhë që në këto vitet e fundit unë kam shumë shok që nga gjithë shok të klasës dhjeta kanë betë asë kanë betë në Krush. Të thonë gjithë e kanë marrë rrugën për Mërgim, për Gjermani, Zvicër, kështu të ko, edhe është problemi që nuk shojnë infrastrukturë këto. Dhe kjo i shtynë ata që të largohen nga vendi vetë, kërkojnë fatin e tyre pse jo diku tjetër, ku kanë mundësi shumë më shumë. Si shtash pak më herët, jam i njoftum me programin e LDK-së, por flasim pak për Krushën e Madhe, kur është infrastruktura rrugore, para se ta nisim këtë bashkëbisedim, edhe këtë pjesë e preke, si jeni, qoftë edhe shëndetësia, ju e keni një ambulancë, a është funksionale, më fol pak për atë celulën e problemit të bashkëqytetarëve të tu. Atëherë, Krusha e Madhe sa i përket shëndetësis, muj me thonë që jemi vendi që kemi mësë shumë të mjekë të diplomuar. Dhe me thonë, i kemi dikon përmi 13 mjekë që janë të diplomuar. Shumica për tyre janë në Gjermani, dhe me thonë që ka një këto vitet e fundit. Dhe kjo muj me thonë që është një handicap i madhë, dhe me thonë, ikja atyre, largimi atyre nga Rrahovecë, është një handicap i madhë për komunën. Humbje.
është humbjerë zakonisht shumë e madhe. Sepse na e patëm rastin këto dy vitet e fundit kur na erdhi si surprizë ky pandemia COVID-19 dhe pam se sa e rëndësishme është stafi mjekësor, gjithata mantel bardh që u përballën me këtë smundje, domethënë në vijat e para të frontit. Ne e kemi, siç e thatë, po është vërtet që ne e kemi një ambulant aty në fshat. Është funksionale, është me dy ndryme, mirë po nuk është mjaftueshme. Nuk është mjaftueshme. Prapë po duam u kthyt te kjo çështja e pandemisë, ne kemi pas mjaft probleme sidomos në kohën e fundit me vaksinimin. Domethënë, komuna Rahovecit ka disa qendra të mjekësisë familjare që ka mujt për shembull me bosh shtrirjen e aktivitetit vaksinimit në përfshirës. Fiks. Për shembull, nuk ka qenë shumë e arsyeshme që mi lodh gjithë qytetarët, gjithë fshatrave me ardhmë në Rahovec për vaksinim. E dim shumë mirë të lloviç që janë bo këtu, domethënë gjatë kohës vaksinimit kur Krushja ka mujt me mbulu për shembull Nagovcin, ka mujt me mbulu Celinën me edhe banorët e vet Krushës me vaksinim në atë ambullant që ne e kemi aty. E një tavlinë edhe për Ratkovc, për Xherxë dhe për fshatra tjera. Sa i përket infrastrukturës në përgjithësi, rrugore. Infrastrukturës rrugore, ne kemi disa projekte që duhet përmirësuar, disa tjera që duhet plotësuar, për shembull, kemi ende rrugë që nuk janë të kopëzuar, kemi ende rrugë që janë pa ndriçim publik. Do të thonë, është vazhdu dhe një fërpike, diku është ndërprerje dhe s'ka fillu më kur. Mirë, problemin matë masë që e kemi ne në Krushë të Madhe është qështja kanalizimit. Do të thonë, qështja kanalizimit është një problem që na preokupon të gjithëve edhe nuk është zgjidhur deri sot asnjëherë. Nuk është zgjidhur deri sot asnjëherë. Kryetari Krasniqi domethënë e ka thënë këtu shumë mirë që finalizimi i trajtimit të ujërave të zeza në tërë komunën Rahovecit është një çështje jetësore në të cilën duhet punuar dhe ne zotohemi që me ordinën e zotrit Krasniqi në krye të qeverisë lokale do të japim maksimumin. Asnjëherë nuk mujna me thonë që për shembull se janë dëgju kështu kur janë bu kritika për krejën aktual, janë dëgju përgjigje të llojit si jo po vërshime kishte edhe Gjermania. Është e vërtetë që vërshime kishte edhe Gjermania dhe vërshimet nuk mundesh më nol. Mirë po vërshimet tipit çfarë kemi pas na hiq më larg se në janorin e kaluam, këto janë vërshime që munden me rregullu. Nuk është e drejtë edhe nuk është e mirë me ik ashtu të pe përgjithsisë edhe me lon ashtu që jo vëshime ka edhe në Gjermani, vëshime ka edhe atje dhe s'kemi pas çka me bë. Nehar, më duhet ta bëj një pyetje sepse gratë e Krushës të Madhe janë krenarie e Kosovës dhe e kanë dëshmuar që në mënyrë absolut vetanake përkundër gjithë dhimbjes vështirësive të cilat i kanë kaluar, sot gëzojnë edhe më thënë punën e tyre, kooperativën e tyre edhe po bëjnë biznesin e tyre. Sa në atë të themi platformën tënde si asamblejist i ashëm dhe e përfshish pikrisht, sepse jemi në bujqësi, por pikrisht për gratë e Krushës të Madhe, sa do të interesohesh, të themi, tu a lecosh edhe më shumë punën dhe veprimtarinë e tyre? Në vitet e pas luftës, do më thonë edhe në këto kohë ku pojetojmë ne, duke përfshirë gjitha faktet e tjera, gratë e Krushës janë kthy në një emblem për Krushën e Madhe. Do më thonë, është një pjesë e shoqërisë cila na bën më një tepër shumë krenar, na bën me një dhe me kujtu një dhimbje të madhe që e kemi kalu, edhe na detyron si shoqëri që po edhe si spektë politik, domethënë si nesër si qeverisë lokale, na detyron për me punu dhe me i përkra. Domethënë sigurisht që Krushja ka shumë gra të cilat prej luftës e kënej kanë met vetë të parat e familjes edhe
nuk janë dorëzuar asnjëherë. Nuk janë dorëzuar asnjëherë. Sot kemi shumë gra që janë suksesshme në krushte madhe dhe sigurisht nuk do të mungojë mbështetja e komunës. Edhe nuk guxon të mungojë, prandaj edhe ta bër. Asnjësi, nuk. Prandaj edhe ta bëra pyetjen përveç se janë krenaria jon është edhe ajo dhimbja e cila do duhet mjekuar, shëruar, trajtuar në mënyrë më të ndershme të mundshme. Mirë, prej kam disa fusha tani, do doja arsimin, pikrisht në krushtë të madhe, si është, në qëfar gjendje është shkollat, e kështu me radhë. Nuk do të me thonë që gjendja shkollave për fat të keqë nuk është në nivelin e dëshiruar, sidomos në shkollat në krushtë të madhe. Kemi një munges të infrastrukturës shkollore, kemi munges të laboratoreve ku në zënësit këshin pas mundësi nga ofër në praktik me po atë që me këthy do me thonë në teorin. Gjithashtu është një qështje që kërkon angazhim të veçantë, sidomos pjesa arsimit. Ne në programin tonë të LDK-së kemi ndo disa pika të rëndësishme ku për shembull renovimi dhe mirëmbajtja sistematike e gjitha shkollave është një qështje me rëndësisë veçantë. Gjithashtu duhet pasurimi dhe i kabineteve dhe i bibliotekave. Gjithashtu sigurimi i punës praktike për nxënësit e shkollave profesionale në bashkëpunim me biznese. Kjo është një nga pikat cila mu më tërheq më shumë, sepse ne jemi mësu, dhe më thonë gjatë kohës kërë jemi konë në shkollë, jemi mësu me i dëgju ato këshila që qëfar ishtë dosht mu bo mirë. Edhe kjo është një pike mirë që deri tash nuk kemi po që është praktiku, por kryetori Krasniqi në zotimin e ti e ka përfshirë dhe këto që se cilit në zëndës pas, do me thonë, pas përfundimit shkollës mesme të ullë, ti bëhet një vlerësim, ti bëhet një testim dhe ti tregohet një rezultat sepse në cilën fush ka prirje. Sepse ky sistem është një sistem mjaft i mirë, është një sistem që praktikohet në vendet e përëndimit. Dhe me thonë, nëse një x studenti nuk ka prirje për shambull për vazhdimin e universitetit, mund të jetë shumë i zoti në punë tjera profesionale në cilat mund të merë, dhe me thonë, edukimin e durë. Pastaj gjithashtu kemi edhe angazhimin e psikologut në shkolla, bashkëpunimi me maturantët rreth testit maturës, dhe me thonë, asistimi në përgatitje rreth testit maturës. Përmende që do jesh të themi në mënyrë më të fuqishme të mundshme përfaqësues dhe zëri të rinjve atje. Si është kultura realisht? Okej, kemi jetuar të gjithë me armikun e padukshëm, si këtu si atje. Mirë po, shtëpia e kulturës dhe në përgjithësi aktivitetet aty, më folë pak për këtë pjesë? Po, ju e thatë mirë që kemi jetuar gjithë me armikun e padukshëm, mirë po armiku i padukshëm nuk ka qenë këtu gjithmonë. Armiku i padukshëm në këtë dimër... Unë më flasë për 2 vitet e fundit. Fiks, në këtë dimër i bënë 2 vite. Mirë po problemet e sidomës dhe shoqërisë kulturore artistike Berancuri janë ma gjata se kaqë. Dhe me thonë, ne kemi një shoqëri kulturore e cila nuk i ka hapsirat, nuk i ka objektin e vetë kur mundet me zhvillu prova. Ne kemi një shpit kulturës në krushtë madhe, e cila është mjaftë madhe dhe mundet më organizu aty eventet ndryshme kulturore e cila nuk i hap dyrt asnjëherë, përveç në fushata politike. Ne kemi, tash së fundë me e kishëm, të me thonë, festivali i specit, panajiri i specit, si që quen në agrofesa, që ishte përmetor të gjyna se në qëfar mënyre ishte organizimi që nuk ishte asë një vollet luajtër nga Shushria Kulturore Artistike për Anëcuri. Nërko që po flisnim për pasivitetin e shtëpisë së kulturës në krushtë madhe, ka mundësi që ajo të gjadërohet qoftë me reaktivizimin e trupës e teatrit, apo edhe rigjadërimin të themi të eventeve për të reaktivizuar krusha e madhe festivali, jo vetëm
agrofesti ku ju promovoni, do me thënë, produktet bujqësore, po edhe folklorin, edhe shumë gjërat e tjera interesante. Absolutisht që po, për shembull dhe organizimi i trupës teatrale, organizimi shumë shfaqjeve të tjera teatrale janë vetëm disa nga faktorët që shtynë që i kthehet gjallëria dhe herë ati objekti asaj qendrës kulturës. Përveç kësaj ne kemi edhe shumë organizime të ngjarjeve që janë me promovim ndërkombëtar, si për shembull kemi anatrinia e Hon ku Shoqëria Kulturore Artistike Bramsuri shumë herë ka marrur çmime të lavdishme aty. Pastaj kemi festivali i muzikës klasike, kemi kolonia artisteve, kemi edhe festivale të tjera në bashkëpunim me komunitetin e artisteve, gjitha këto që janë si derë e hapur ku Shoqëria Kulturore Artistike mund të zhvilloj aktivitetin e saj. Po i afrohemi fundit të bashkëbisedimit ton, Nehar, dhe për fund numri rëndor edhe një lloj të themi mesazhi bashkëqytetarëve tan, pse duhet pikrisht Neharit t'ia besojnë votën e tyre. Po, faleminderit për pyetjen. Pak para se më përgjigj, doon të tregoj një gjë që nga një aktivitet që kemi pas dje, një ecje në Krush. Ne kemi bo një fletushk, kemi shkruajt gjitha zotimet tona. Dhe ato zotime i kemi shpërnda në për shtetar, në për lokale, në për biznese që zhvillojnë aktivitetin e tyre në Krush, me një arsye të vetme, që ato zotime që ne i kemi bërë sot në kohë fushatës, me ato zotime nesër kur do të jemi në qeverisje, të kenë mundësi dhe të na trokasin derën dhe të na kërkojnë llogari nëse nuk jemi duke i përmbushur. E kjo gjë shumë e bukur. Kjo është një gjë mjaft korrekte që mendoj që duhet mund t'jek nga të gjithë. Ne nuk e kemi zgjedh mënyrën që përmes veprimeve, përmes gjithë atyre gjonave. Pse duhet me votu mu? Po i kthejmë edhe herë me rumullaksu, me rumullaksi me këto, do t'ju drejtohem bujqeve. Duke pas për asysh që vi nga tereni një tre bujqësorë. Dominon, fix. Zotohëm këtu para juve dhe para gjithë atyre që përna ndjekin, që bujqit, si që edhe kemi cikon në programin tonë, dhe të kenë përkrajet të vazhdushme. Do me thonë, kemi me bo 5 cent për shdo litër të qumshti. Kemi me bo 50% të qmimit naftës për fërmerë, do me thonë që dhe të paguat nga qeverisja në lokale. Shërbimi veterinar për blektor, spako 4 vetë. Gjitha këto e kanë vetëm një qëllim, që me stimulu gjitha të bujqë që me rritë produktivitetin e tyre, me rritë, do me thonë, si përfaqet e mbjellëra, dhe me këthy dhe me zhvillu dhe njëherë edhe më shumë bujqësin si punë primare që e kanë, do me thonë, kjo trev e jona. Sigurisht që të arsimi kemi përkroja për punëtuar të arsimit nuk dhe të mungoj asë njëherë. Dhe do të zotohem këtu para të gjithve që do të t'i luftojmë politizimin e arsimit, nuk do të kemi drejtor vetëm me libreza partijake. Do me thonë, do të angazhohemi maksimalisht që infrastruktura shkollore të përmirësohet. Do me thonë, kemi shembuj të shumët, kemi shembuj të me bëllëk që mujna me marrë dhe mujna mu frimzu që me bo pun matë mira sa i përket dikasterit të arsimit në komunën Rauvecit. Gjithashtu për shëndetësia është pej pikave ma të rëndësishme. Qytetarët e Krushës ju kërkoj besimin e tyre, ju kërkoj votën e tyre, vetëm për shkak që ne kemi potencial të mjaftushëm për me zhvillu këtë digasterë në fshatin tonë. Ne nuk kemi nevoj për me bo ngarkes, nuk kemi nevoj as për me bo mund që disa punë, që janë shumë punë e shërbimi që mund nga mikrynë Krushët madhe, me orët mikrynë Rovec, me shku mikrynë Gjakov, ose me shku mikrynë në Prizren. Dhe me thonë, ne kemi staf të mjaftushëm, cilët fatkesisht nuk janë të punu,
ne do të miremi, ne do të miremi me këtë çështje dhe do ta bëjmë një sistemim të kësaj pune. Sigurisht që sa i përket kulturës, unë zotohem këtu që kulturës, rinis dhe sportit në qeverisjen tonë me kryetorin Prim Krasniqi do t'i kthehet një frym dhe do t'i kthehet një gjallëri e cila e ka munguar për një rilindje. Një rilindje e cila i ka munguar viteve të fundit. Do të ketë, ne kemi tash s'po duam i përmend edhe një herë eventet kulturore që i përmendëm më herët, po ne kemi shumë evente të cilat e ndihmojnë kulturën tonë më gjallëru, e ndihmojnë kulturën tonë që me tërheq sa më shumë vizitorë edhe nga vendet e tjera. Dhe edhe ashtu, kjo është ajo çfarë i duhet, domethënë. Kjo është ajo çfarë na mungon. Sepse rraveci ka një potencial të jashtëzakonshëm për tërheqjen e turistëve, si për agroturizëm, si për shumë pika turistike që i gëzojnë vetëm në Rravec. Për shembull, jemi ndër qytetet e pakta që kemi teqe, kemi sahat kull e kështu. Numri, rendor nuk na thër numri. Edim 160 është i subjektit. Në listën fituese të LDK-së në Rravec, numri im është numri 4. Dhe siç e dini, numri i partisë është 160. Unë falenderoj shumë për kohën, kënaqësi që të patë në emision, ju shkoft mbar dhe shihemi pas 17-tin. Faleminderit shumë, këtu do të jemi e shihemi në fitore. Teleshikues të dashur, ishte ky portreti i tëftuarit tim për këtë edicion të gjurmët, zotrin Nehar Shala, përndryshe nga radhët e lidhjes demokratike të Kosovës, i cili është në garë për antarin e arshëm të Asamblesë Komunale këtu në Rravec. Unë, ashtu si ju them në çdo përfundim të gjurmët, bëni çfarë të bëni, po me votën mos bëni pazar. Mendoni 3 herë të 4-tën, reflektoni dhe me datë 17 jepjani votën atij që ka programin më të mirë, më cilësor dhe ndoshta më të shëndetshëm për ne dhe për të nesërmen tonë. Bashkë miru pafshim në edicionin e arshëm të gjurmët.